Vou na Iskandin. Gjasht neshe. Dy ishin sigurta. Të tjera të shtova për trit koeficientin. Njonën e kisha me frik. Së më pëlqete, për thash, hajt mo, jemi lek për vej. Do të Interi e boqën pjesë të parë? Super gol, Kovacic. Bravo Çuna, bravo Alla. Hajde dhe tjere edhe shti për qef. Hajde se pastaj, e dini vetju. Ah, si e kapa me e qa fati. Shishi Palermo, bravo. Shime e 2-0, iku dhe kjo. Ah, sa bukur. Neshet e drekës ikon. Ishtë të shofi mas dite. Kam Bayernin, fillon 6:30. Do fitojnë besoj. Ekipi madhe e Guardiola është papa. Po jo mër Lewandowski. Po qa bo mër qëmë. Po për qa t'i japin lekët më. Po t'i panaj paku është o t'a shty shtopin. Po qa po këshu mër legen mundi. Shite shti shite. Shi po ku e jep mër. Po ku e jep mër qenë mër kurv mundi mër pëzqirë. Po ku e jep mër të qif shamame. Ku e jep po kushti jep lekët ty mër. Ah, se do ma lete Bayernis më shkoja si e... I kapat gjitha më dhe... Interi 1-1... Palermo 2+... City 2-6... Me Evertoni, neshe e vështirë... Dhe s'kisht edhe Agueron, po... Ekipi mirë ato fitojnë... Ndarke Juven sigur t'fare... Qunat mena ku t'fare, no... është po e i tevizi... Del para portës... 99% rastet dhe ka gol. Po që ti bësh me Lewandowski, që ti bësh? Që ti bësh Lewandowski? Rimunoha ato iqin pasa aty. Boha ato iqin pasa në mësë kusht. Qoja Robenit, Kroos Neke, Riberia. Bo Kroos Riberia. Po është Lewandowski aty. Që ti bësh? Është Lewandowski pra? Dhe që si jashtë. A thuti se kam von kod aty me bë gola. me Lewandowski, me Lewandowski. Thash se di kapa me neshe, me qenë mudi. Oh, mos paf shajer me Lewandowski. Mos paf shajer. Kurv qumë.